Festohet Kurban Bajrami, krerët shtetror dhe të partive politike urojnë besimtarët musliman bëjnë thirrje për paqen në botë. Feste zymt në Gaza, palestinezët luten për shpëtim nga tmerri që i ka kapluar. VMRO DPMN sot i shpalos emrat e ministrave që do të menaxhojnë qeverinë e Christian Mickovskit. Presidentja Siljanovska thot se lufta në Ukrainë nuk është vetëm problem Ukrainës, por i gjithë botës. Përshëndetje shikues të nderuar, jemi me lajmet në televizionin Shenja. Fillimisht ju uroj festën në Kurban Bajramit, ndërkohë ne vazhdojmë me lajmet e këtij edicioni. Besimtarët musliman po festojnë sot festën e Kurban Bajramit, festë që simbolizon sakrificën dhe nxitjen për punë të mira. Në Maqedoninë e Veriut, në Kosovë dhe Shqipëri dhe kudo në botë besimtarët që në orët e hershme të mëngjesit kanë falur namazin duke nisur më pas me vizitat njëri tjetri për të uruar. Edhe krerët e institucioneve fetare kanë udhëhequr ceremonit në xhamit kryesore duke bërë thirrje për paqen në botë. Në xhamin e Mustafa Pashës në Shkup u mbajt manifestimi qendror në Maqedoninë e Veriut me rastin e festës së Kurban Bajramit, ku besimtarët musliman mbushën hapësirat e brendshme dhe oborrin e xhamisë. Në programin e organizuar nga Bashkësia Fetare Islame e Maqedonisë së Veriut, para faljes së namazit të Bajramit u kënduan pjesë nga Kurani, si dhe ilahi në gjuhën shqipe, turke dhe boshnjake. Fjalimin e hutbes së Bajramit, shqip, turqisht dhe maqedonisht, e mbajti Myftiu i Tetovës, Selver Gjemaili, në emër të kreut të BFI-s, Shakir Fetahi, i cili gjendet në Arabin Saudite për kryerjen e haxhit. Në një deklarat për mediat, pas namazit të Bajramit, Gjemaili u auroi Bajramin të gjithë muslimanëve, kudo qoftë në botë. Dhe lusë Allahun fuqiplot që kjo fest le të jetë një pretekst që të mbizotroj paqja, dashuria, respekti në mesin e familjeve tona dhe për të përçuar edhe këto vlera edhe të gjithë njerëzia në përgjithësi. Në Kosovë, organizimi kryesor me rastin e festës së Kurban Bajramit u mbajt në xhamin e madhe, ku hutben e mbajti myftiu i Kosovës, Naim Tërnava. Besimtarët musliman në Shqipëri kanë falur namazin e Kurban Bajramit duke u mbledhur në xhamit dhe sheshet e vendit. Programi qendror për faljen e namazit të Kurban Bajramit është mbajtur në bulevardin Dëshmorët e Kombit në Tiranë. Krerët shtetror dhe ata të partive politike kanë uruar besimtarët musliman për festën e Kurban Bajramit, ata kanë bërë thirrje për të bërë bashkë të mirën, pa dallim feje dhe etnie. Krerët shtetëror urojnë festën e Kurban Bajramit. Presidentja e shtetit, Gordana Siljanovska-Dafkova, me rastin e festës së madhe muslimane të Kurban Bajramit, dërgoj një mesaj urimi deri të krerët e bashkësis fetare islame, Shakir Fetahu, dhe të gjithë qytetarëve të fesë islame. Të japim dhe të ndihmojmë njëri tjetrin, të mbështesim njëri tjetrin, së bashku në të mire në të keq, pa dallim feje, etnie, gjinie, apo çfarëdo përkatësie, dhe të punojmë për prosperitetin e adheut ton dhe mirëqenjen e të gjithë qytetarëve. Kryeministri Talat Xhaferi gjithashtu uroi për mirëqenje dhe paqe, duke përmendur lutjet e haxhilerëve të cilët janë në rrugën e shenjtë të haxhit. Kam kënaqësin që në emër të qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut dhe në emrin tim personal të shpreh urimet e mia të sinqerta me rastin e festës së madhe muslimane Kurban Bajrami dhe të shpreh gëzimin që kjo ditë e shënuar na gjen gjallë dhe shëndosh.
Kryetari i kuvendit, Afrim Gashi, në urimin e ti, theksoj se festa e Kurban Bajramit është ndër festat më kuptim plot, që flet me historikun e saj të flijimit më të dashur dhe më të shtrenjt, për idealet më të larta e sublime. Ngjarja e babait të monoteizmit, Ibrahimit, me të birin e ti, Ismailin, është jo vetëm skena më prekse në shiritin e historisë, por është edhe ngjarja më breslënse në kuptim të gatishmërisë së njeriu të për të flijuar dhe për të flijuar për një premtim dhe për një vlerë të përtejme, e gëzoshme për jetë të jetëve, Bajramin e Kurbanit. Besimtarët muslimani kanë uruar edhe krerët e partive politike, të cilët janë lutur për rritjen e humanitetit njerëzor dhe kujdesit në këto ditë festive. Festa po shënohet edhe në tokën e pushtuar palestineze në Gazën e rënuar nga agresioni izraelit. Palestinezët janë mbledhur në rënojët e shtëpive të tyre për të falur dhe për të lutur për fundin e tmerrit që i ka kapluar. Palestinezët në ripin e Gazës dhe bregun përëndimor të pushtuar po shënojnë një fest të zymë të Kurban Bajramit, ndërsa ushtria izraelite vazhdon sulmet e saja vdekjeprurëse më shumë se 8 muaj pas fillimit të luftës, në enklavën e rrethuar ku janë vrarë më shumë se 37.000 palestinez. Njerëzit u mblodhën në rënojat e lagjeve të tyre për të lutur. Kjo ndodh ndërkohë që ushtria izraelite po sulmon në mënyrë agresive zonat përëndimore të Rafaut, ndërsa godet zonat në të gjithë Gazën qendrore. Ato sulme i kanë shtyrë njerëzit në zhvendosje të mëtejshme të brendshme, në pjesën veriore të ripit. Njerëzit nuk po luftojnë vetëm për të marrë me bomba të paparashikueshme dhe sulme në shtëpitë e tyre, por edhe për hapjen e dehidrimit dhe uris, raportoi Hani Mahmud i televizionit Al Jazeera. Pavarësisht agresionit të vazhdueshëm të Izraelit, palestinezët po përpiqen të bëjnë më të mirën për të sjellë lumturi fëmijëve të vegjël, pas shumë prej tyre do të zgjohen sot dhe do të festojnë Bajramin pa prindërit e tyre. Zyra e qeverisë për media në Gaza tha në një deklaratë të shtunën vonë se Izraeli po pengon hyrjen e kafshëve për Kurban në enklavën nga të gjithë vendkalimet, duke i penguar palestinezët të kryejnë ritualet e flijimit si pjesë e Kurban Bajramit. Kthehemi me lajme nga vendi ku qendra e menaxhimit të krizave ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë regjistruar 1803 thirrje për ndihmë, 65% e këtyre thirrjeve janë cilësuar si reale, ndërsa pjesa tjetër janë vlerësuar si jo urgjente. Janë regjistruar 1803 thirrje në qendrën e menaxhimit të krizave në 24 orët e fundit, nga QMK bëjnë të ditur se në numrin e vetëm të emergjencës 112, 65.28% kanë qenë thirrje reale, ndërsa 34.72% kanë qenë për nevoja jo urgjente të qytetarëve. Nga thirrjet reale, 68.15% janë drejtuar policisë, 22.59% kanë qenë për urgjenca mjekësore, 6.67% për zjarfikës dhe vetëm 0.37% për lamë. Gjatë kësaj periude, në teren janë regjistruar 9 zjarre në ambiente të jashtme, të cilët janë intervenuar dhe shuar nga zjarfikësit. Zjarret janë shfashur në komunat e ndryshme si në Sturmincë, Bogdanci, Sveti Nikol, Negotin, Manastir, Shtiv dhe Kumanov, duke përfshir bimësi të ullët, të dritëra dhe disa struktura si serat dhe deponit e egrë njoftoj qendra. Ky institucion vazhdon të theksoj rëndësin e ndjekjes e rekomandimeve dhe informacioneve nga mediat për përëndalimin dhe reagimin ndaj situatave emergjente, veçanërisht në rastet që kërcënojnë jetën e qytetarëve. Partia që pritet të udhëheqë qeverinë e re do të bëjë të ditur sot emrat e ministrave, Komiteti Ekzekutiv dhe ai qendror i VMR-s duhet të përcaktojnë kandidatët për ministra, ndërsa me 18 qershor në kuvend do të dorëzohet lista zyrtare. VMR do përmenej sot i shpalos emrat e ministrave të saj. Komiteti Ekzekutiv dhe ai qendrori i VMR-s duhet të përcaktojnë kandidatët për ministrën nga koalicioni Maqedonia Juaj, e udhëhequr nga partia e mandatarit Christian Miskoski. Këtë e ka bërë të ditur 4 ditë më parë, ndërsa ka sqaruar se të martën më 18 qershor në kuvend të dorëzohet lista zyrtare e kandidatëve për anëtar të qeverisë së re. Në qeveri do të marrin pjesë përfaqësues të koalicionit Maqedonia Juaj, Vlen dhe nga partia Znam. Mandatari Miskoski në një deklarat ditë më parë ka konfirmuar se opozit do t'jetë koalicioni Fronti Europian i udhëhequr nga BDI, koalicioni Ardhmëria Evropiane i udhëhequr nga LSDM dhe Partia e Majta.
edhepse në opinion tashmë po përmenden emra konkret për protokolet e caktuara, propozime zyrtare për ministra janë bërë të ditur për momentin nga Besa, Znam dhe Alternativa, të cilat janë përcaktuar nga organet e tyre partijake. Lëvizja Besa Bilal Kasamit, e cila është pjesë e koalicionit Vlen, vendosi në mbledhjen e sejtës që të propozoj Fatmi Limanin, ministri politikës sociale, demografisë dhe rinis, Besar Durmishin për ministrë të ekonomisë, Alternativa ka zgjedhur Orhan Murtezanin për ministrë të çështjeve evropiane, Luzi Maliun për zëvendës ministrë të arsimit dhe shkencës dhe Safia Sadiki Shaini për zëvendës ministrë për sistemin politik dhe marrëdhëniet me komunitetet. Nga partnerët e tjerë në koalicionin Vlen, sipas deklaratave në media, pritet që kreu Lëvizjes Demokratike Izet Mexhiti do të jetë zëvendës kryeministri i parë dhe ministri i ekologjisë, ndërsa Arben Taravari do të jetë ministri i shëndetësisë. Ndërkaq, Lëvizja Znam të premten përcaktoi kandidatet e saj me të cilët do të marrë pjesë në qeveri. Igor Filkov është kandidati i tyre për ministër të drejtësisë, ndërsa Goran Minçev kandidat për ministër të administratës publike. Lufta në Ukrainë duhet të trajtohet jo vetëm si problem Ukrainas, por si çështje evropiane dhe botërore, këtë e ka deklaruar presidentja e vendit Gordana Siljanovska-Davkova, e cila po merr pjesë në seancën plenare të samitit të paqes në Ukrainë, i cili po mbahet në Zvicër. Presidentja e vendit Gordana Siljanovska-Davkova po merr pjesë në seancën plenare të samitit të paqes në Ukrainë, i cili po mbahet në Zvicër. Para fillimit të seancës, Siljanovska tha se një nga mesazhet më të rëndësishme është që luftën në Ukrainë ta trajtojmë jo si problem Ukrainas, por si problem evropian dhe botëror. Është koha e fundit që t'i themi jo luftës, të kujtojmë faktin se komuniteti evropian u krijua si një projekt paqeje. Me vlerat e Bashkimit Evropian dhe me vlerat tjera, e kemi obligim ta mbrojmë paqen. Në marginat e konferences, presidentja ka pasur takime të shkurta me presidentin e Konfederatës Zvicrane, Viola Amherd, zëvendës presidentin e Shteteve të Bashkuara, Kamala Harris, kancelarin gjerman Olaf Scholz, presidentin francez Emmanuel Macron dhe kryeministin greke Kyriakos Mitsotakis. Me lajmin e Lionel Messit e mbyllim këtë edicion informativ. Faleminderit për vëmendjen, bashkë miru pafshim në edicionin e radhës.